Me 12 qershor të vitit 1999, në Kosovë zbarkuan trupët e para të këmësorisë NATO-s, dhe kjo datë njihet zyrtarisht si dita e qëndrimit të Kosovës nga pushtimi serb. Gjatë luftës për qëndrimin e Kosovës, qyteti Durrësit u shndërroi një trampolin për hedhjen e trupëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës në 6 betejat për qëndrimin e vendit. Qendra kryesore e grumbullimit të vullnetarëve drejt frontit u bë lokali Drenica në plazhin e Durrësit, në të cilin çdo ditë vinin nga vendet e perëndimit rreth 200 apo 300 të rinj për t'u bashkuar formacionet të ushtrisë shërimtare të Kosovës gjatë gjithë kësaj periudhe heroike. Skënder Kapiti, banori i qytetit të Durrësit, por dhe veterani i ushtrisë shërimtare të Kosovës, shpreh keqardhjen për pasqyrimin e zbet në shtyp të kësaj date të rëndësishme historike për mbar kombin ton. Jeni vetëm një medie që jeni kujtuar për këtë ngjarje të madhe historike me rëndësi kombëtare, po ajo që e bën akoma madhështore është sepse u qiru fal një ndërhyrje të madhe, një koalicioni të madh ndërkombëtar të forcave të NATO-s. Dhe unë e ndjek shtypin pamor, televizionet dhe atë të shuar, dhe po ju them u habita se si ka mundësi që asnjë gazetë në asnjë televizion që u lexuan nuk u përmend kjo ngjarje e madhe. 12 qershori për mua është pavarësia de facto e Kosovës, sepse pa qëndrim nuk ka pavarësi. Kapiti thekson se në lokalin Drenica, pranë të cilit sot është ngritur një memorial, ka kaluar ajka rinisë Kosovës në emigracion. Ata vinin të organizuar dhe të armatosur. Ngjarja e madhe që ndodhi në Drenicë me betejën e Jasharëve që ka hyrë në Kosovë si legjenda e madhe shqiptare, ndodhi në Drenicë dhe vetë emri Drenica i lokalit të vllajt ton Gani Kapitit i dha atë imazhin e madh gjithë shqiptarë se Drenica është heroike. Dhe pra, meqense ndodhi ngjarja në Drenicë dhe Drenica u bë si thoshe edhe në mënyrë vetvetëshme, si themi, qendra e pritjes dhe grumbullimit të mira e mira luftëtarëve të UÇK-s që erdhen nga të gjitha shtetet perëndimore, që nga Australia deri Kanadaja, SBA-ja, Gjermania, Franca, Anglia, Irlanda, madje kanë ardhur edhe vullnetar të komësive të huaja, se aq shumë u ndërkombëtarizu problemi i Kosovës. Kosova në ato vite jo vetëm që e ndërkombëtarizoi problemin e vet, po e ndërkombëtarizoi së tepërmi problemin shqiptar. Kapiti sjell në vëmendje se si rinia kosovare vinte nga tragetet, shlodhëshin, regjistroheshin dhe më pas niseshin drejt frontit të luftës për qëndrimin atë dhëut. Kur vinin në lokale njëra ato shlodhëshin. Pra, me mallëngjim shumë të madh kishte ndjenin ushtarët, ndjenin një kënaqësi të madhe sepse bënin kontaktin e parë me tokën shqiptare. Për ta si Durrësi, si Kosova, si jugu Shqipërisë, për ta ishte një tokë. Pra, ato u duke sikur kur erdhën në Durrës, sikur kishin ardhur edhe në Kosovë, edhe në vendlindje, edhe në atë. Pra, ato kishin si atë dhe gjithë trojet shqiptare kudo që janë. Aty ato bënin rekrutimin, plotësonin formularin, i jepnin adresën nga kishin nga shteti nga vinin, plotësonin formularin, u përgatisin dhe u nisin për mëtutje. Për mëtutje e merrin të tjerët. Sot, të 5 vëllezërit e familjes Kapiti janë vlerësuar për pritjen e luftarëve të Kosovar dhe për sjelljen e tyre drejt 6 betejave të përgjithshme shërimtare, dhe për këtë ata janë shpallur dhe veteran të ushtrisë shërimtare të Kosovës.